As bisha së ka mundet me bo kur gjo. Krejt pare të qytetarve që tu i kilon. Frymen mi andoj duhet. Po të kur deri në thos ma kindi që kongën ten. Na nuk e dim kush atë rathari. Informacionet do t'i dërgosh të ceni. E ke që është që ajo është rritë. Po është mbyllë kufini, janë treja, të mira. Asë që më djeni për që arë. Po ka zonë ti mu, pse ki për lyhe emni në djallit ti? Me atë punë mirë në onë. A kene dhe diqka me shtua, me heka? Ti me hek djallin a zemi.